Gjukata e posaqme dënoj me njim djetë vite Burgar Turbalën, ku ati në atin e biznesmenit Rezar Taci dhe trupërojnë e këti të fundit Bledar Lilon me 10 vite Burg, të dy të akuzuar nga prokuroria e posaqme rëpa strim parash dhe grup të strukturuar kriminal. Gjithashtu, Gjukata vendosi që 8.4 milion e erot të ngrira në logarin e një banket e nivelit të dytë të konfiskohet dhe të kalojnë për logarit të shtetit qiptar. Ardian Visha tha gjatë bëjtës në gjysh se klienti i ti Bledar Lilon nuk mund të dënohet vetëm se ka lëvizur timonin duke theksuar se ka qenë vetëm shoferi Tachit. Qëndrim për pafajsi në bajti dhe avokati Sokala Zizaj, si pas të cilit i pandeuri Bledar Bala, nuk ka kryer as një vej për penale. Spak në e dy personave të akuzuar kërkoj në total 25 vite burg, dërsa 21 vite që dha GKKO për Balën dhe Lilon, për shkak të gjukimit të shkurtuar, do të reduktuar në total në 14 vite për të dy. Ndërko, që ja për biznesmenin në Rezartaci, i cilë është shpaldu në kërkim dhe komtar, është në armë vete. Tresha akuzohen për pastrimin në mbi 18 milion eurove që si pas paku të nëtuat të transferoheshin për logarit italiani të Koza Nostrës, Francesco Zumo. Si pas pak, Rezar Taci, Kunati, Truproja e ti, mafiosi Koza Nostra dhe dy bashkëmëtor të ti, Fabio Petrucella dhe Daniele Kaseljani, kanë organizuar një skem komplekse të pastrimit të parave, të shtrirë në disa shtetet të ndryshme. Si pas pak, Rezar Taci kishtë dalë garant për pastrimin e 18.4 milion eurove të mafjes italiane, nga të cilat do të fiton të rrëth 3 milion euro, ose 16% të shumës. Për mes kompanisë të ti, në një logarit të hapur pa një banket të nivelit të dy në Tiran, parat duhet të transferojni në Hong Kong dhe Singapur. Origina e mbërit e së parave ishte një bank në kantonin Zviceran të Ticinos, pies e pasturisë të bosit të Kozanostrës, Francesco Zumos.